Kur dëmtohet floku, shpërlahet keratini nga flokut. Mm -hmm. Edhe produkte që ju i keni lancu në treg. Po, unë kom prodhu shampo, color shampo, e prodhoj vetë, mm -hmm. me shampo normal edhe me pigmente, e, e bojmë vetë. Edhe e kemi një projekt tjetër, jam tu e kom bo një kontratë me një fabrike prej Turqi, mm -hmm. me emrin tem, du edhe pak me me lansu një shampo, mm -hmm. me mask, emrin ka me konë Kerakur, kjo maska ka me konë me keratin, Keratini është elementi i flokut. Kur dëmtohet floku, shpërlahet keratini nga flokut, mm -hmm. edhe kjo keratini, maskën që i kam unë, ajo e mbush flokun me keratin prap edhe i kthen normalitet.